Shtyhet për 6 mujorin e 2 të vitit 2018 vendimi për importin e makinave. Bëhet fjalë për importin e mjeteve me standardin e ndotjes në mjedis Euro 5 e lartë. Shkak për këtë është bërë kalimi me vonesë i draftit ligjor në parlament. Drafti parashikon vetëm lejimin e importit të makinave me standard, ndërsa drejtuesit e mjeteve që i përkasin prodhimit të vitit 1993 deri në 1997 duhet të ndërhyjnë për të rritur standardin. Shqipëria zë vendin e parë për vdekshmërinë e fëmijëve. Rezultojmë vendi me humbjet më të mëdha të fëmijëve në moshën 5 vjeç në Europë, por edhe në rajon. Studimi UNICEF tregon se vdekshmëria për këtë grup mosh në vendin tonë në vitin 2016 ishte 14 për 1000 lindje. Kryeministri Haradinaj merr një dhuratë të pazakontë. Mbi 200 kravata u vendosën sot para godinës së qeverisë si pjesë e një aksioni qytetar me moton Kryeministër ne po vim të ndihmojmë. Aksioni erdhi pasi Haradinaj justifikoi dyfishin e pagës me arsyetimin se i duheshin kravata e këmisha. Përshëndetje, ju njohim më gjërësisht me lajmet. Vendimi për zbatimin e importit të makinave me standardin e ndotjes në mjedis Euro 5 e lartë do të shtyhet për 6 mujorin e 2 të vitit 2018. Shkak për këtë është bërë kalimi me vonesë i draftit ligjor në parlament. Drafti parashikon vetëm lejimin e importit të makinave me standard, ndërsa drejtuesit e mjeteve që i përkasin prodhimit të vitit 1993 deri në vitin 1997 duhet të ndërhyjnë për të rritur standardin. Shtyhet me 6 muaj zbatimi vendimi që në Shqipëri të lejohet vetëm importi makinave duke filluar nga Euro 5. Shkak për këtë është bërë drafti ligjor i cili nuk kaloi në kohën e duhur në parlament, pasi ai është ende në fazën e konsultimeve. Burime për TV bëjnë të ditur se në fillim të janarit do të nisë dhe shqyrtimi i draftit, i cili parashikoi që brenda 6 mujorit të parë të 2018-s të hyjë në fuqi. Në bazë të këtij drafti, nga qershori 2018-s do të lejohet vetëm importi makinave me standard duke filluar nga Euro 5 e lartë, ndërsa për makinat në vend që i përkasin Euro 1 dhe Euro 2, të cilat i përkasin viteve të prodhimit 1993 deri në 1997, pronarët e tyre do të duhet të ndërhyjnë dhe të arrijnë standardin Euro 3. Ky është vendimi i parashikuar në draftin e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit dhe që ka marrë dakordsinë e Ministrive të Infrastrukturës dhe Energjisë, si dhe asaj të Financave dhe të Ekonomisë, i cili ka për qëllim mbrojtjen e mjedisit nga automjetet e vjetra. Vlen të theksoj rinovimin e strukturës së mjeteve që duhet të shkojnë paralelisht me nxitjen e masave për importimin e mjeteve Euro 5 dhe Euro 6, përmirësimin e cilësisë së karburantit që tregtohet në Shqipëri, nxitjen e iniciativave ekonomike të transportit publik dhe atij ekologjik dhe nxitjen e investimeve private në transportin publik. Ky vendim pritet të ketë një impakt pozitiv në mjedis, por një efekt krejt tjetër tek qytetarët, të cilët do të duhet që të blejnë makina të 10 viteve të fundit e që kushtojnë shumë më tepër, por edhe ata që disponojnë një automjet do të detyrohen që ta përshtasin atë me Euro 3, ose në të kundërt duhet ta nxjerrin nga qarkullimi. Shqiptarët shpenzojnë më së shumti për blerje banesash, automjete dhe pajisje elektroshtëpiake. Studimi i publikuar nga Instat tregon se qytetarët kursejnë për ushqime, por ama kur vjen puna për të blerë shtëpi, makina, televizore, kompjuter, nuk kursehen. Shqiptarët shpenzimet më të mëdha i kanë për banesa, automjete dhe elektroshtëpiake. Ky është rezultati studimit të dhënave nga Instat të zhvillimeve në tregtinë me pakicë të këtij viti. Të dhënat mbi tregtinë me pakicë të 3 mujorit të 3 të 2017-s, publikuar nga Instat, tregojnë se indekset e tregtisë me pakicë shënuan vlerën më të lartë të rritjes për artikujt jo ushqimor sesa ato ushqimor. Sipas të dhënave, shpenzimet për këto kategori janë rritur me 4.5% në 3 mujorin e 3 të këtij viti, krahasuar me të dhënat e një viti më parë. Sipas të dhënave, shqiptarët kursejnë për ushqime dhe parat e tyre i çon për të blerë shtëpi, makina, televizor dhe kompjutera. Ndërkohë Instat thotë se indeksi tregtisë me pakicë të pajisjeve elektroshtëpiake dhe pajisjeve të ndryshme kompjuterike u rritën në 3 mujorin e 2, tendencë kjo që ka vijuar edhe në 3 mujorin e 3 të 2017-s. Sipas të dhënave, qytetarët shqiptarë janë më të prirur për një kujdes të tepruar ndaj shtëpisë dhe makinës sesa për veten, pavarësisht nivelit relativisht të lartë të varfërisë që karakterizon vendin. Për më tepër, në 3 mujorin e fundit të vitit,
tendenca për të blerë artikuj elektroshtëpiak, sidomos televizor dhe celular, është rritur edhe më shumë për shkak të festave të fundvitit. Shqipëria renditet vendi me humbjet më të mëdha të fëmijëve në Evropë, por edhe në rajon. Studimi UNICEF tregon se vdekshmëria e fëmijëve nën 5 vjeç në vendin tonë në vitin 2016 ishte 14 për 1000 lindje. Ekspertët ngren dyshime për saktësinë e të dhënave. Numri i foshnjeve që vdesin në 5 vitet e para të jetës është tepër i lartë në Shqipëri, duke u listuar kështu si vendi me humbjet më të larta në Europë dhe rajon. Studimi UNICEF dhe Child Mortality.org raportoi se për gjatë 2016-s numri i foshnjeve që ndëruan jetë u rrit me 1.3%. Sipas të dhënave, vdekshmëria e fëmijëve nën 5 vjeç në vitin 2016 ishte 14 për 1000 lindje. Pas Shqipërisë me një nivel të lartë foshnjor, renditet Maqedonia, konkretisht me një prevalencë 12 për 1000 lindje. Ndërsa ekspertët e shëndetit publik në vendin tonë kanë hedhur dyshime se këto shifra mund të jenë të sakta, pasi numri i vdekjeve dhe lindjeve nuk janë të sakta. Sipas tyre, nuk është hera e parë që studimet bëhen në shifra të pasakta. Për shembull, në vitin 2011, kur u bë censusi në vend, numri i popullsisë reale ishte 2.8 milion, ndërsa në studimet e prevalencave të sëmundjeve popullsia ishte përllogaritur me 3.2 milion banor. Megjithatë, vdekshmëria foshnjore mbetet ende një problem global, pavarësisht se statistikat raportojnë një ulje drastike, mesatërisht 40 vdekje për 100 lindje. Kontinenti që vazhdon të mbetet me numrin më të lartë të vdekjeve foshnjore është Azia Jugore. Krerët e shtetit grek përshëndesin vendimin e presidentit Ilir Meta për dhënien e nënshtetësisë kryepeshkopit të kishës ortodokse Janullatos. Me këtë dhe të tjera zhvillime politike në vend ju një bloku i lajmeve në vim. Krerët më të lartë të shtetit dhe diplomacisë greke kanë përshëndetur vendimin e presidentit Ilir Meta për t'i dhënë shtetësinë kryepeshkopit të kishës ortodokse Janullatos. Është presidenca ajo që njofton se Ilir Meta ka zhvilluar biseda telefonike me presidentin dhe ministrin e jashtëm grek pikërisht për këtë çështje. Presidenti grek Prokopis Pavlopoulos i shprehu presidentit të Shqipërisë Ilir Meta falënderimet e tij për dhënien e shtetësisë shqiptare kryepeshkopit të Tiranës, Durrësit dhe të gjithë Shqipërisë Anastasi. Gjatë një bisede telefonike të martën, presidenti i Republikës së Greqisë Prokopis Pavlopoulos theksoi se vendimi i fundit i shërben klimës së bashkëpunimit dhe përmirëson në mënyrë thelbësore marrëdhëniet mes dy vendeve tona. Gjithashtu, zoti Meta pati dje një komunikim telefonik me të njëjtën temë dhe me ministrin e jashtëm grek Nikos Kocias. Sajmir Tahirit i zhbllokohet pasaporta dhe karta e identitetit. Gjykata e Apelit të Krimeve të Rënda ka vendosur që t'i zhbllokojë pasaportën ish-ministrit të brendshëm, të cilit i ishte ndaluar të udhëtonte jashtë vendit deri në përfundimin e hetimeve. Gjykata e Apelit të Krimeve të Rënda thotë se Tahiri nuk rrezikon të prish provat, ndërsa avokati i tij Max Haxhia deklaroi se gjykata është bindur pas paraqitjes së provave të reja nga pala mbrojtëse. Nga Elbasani, zona më e nxehtë e bandave kriminale, ministri i brendshëm Fatmir Xhafaj është shprehur më i vendosur se kurrë në luftën kundër tyre. Ata dhe të tjerë që janë përfshirë në veprimtari kriminale, jeni të sigurt që në momentin më të përshtatshëm do marrin ndëshkimin e merituar. Petrit Vasili i cilësoi komedi sjelljen e ministrit të brendshëm, ndërsa e akuzoi qeverinë si të bërë njësh me krimin nëpërmjet një statusi në Facebook. Vasili tha se Xhafaj hesh kur kushtetuta dhe kur donohen deputetët nga policia e tij. Rikthehen rreshjet e shiut dhe të borës në vend. Meteorologët parashikojnë se java e fundit e vitit 2017 do të mbizotërohet nga rreshjet. Duke nisur nga dita e njëjtë, do të ketë ulje temperaturash ku në vendet malore pritet të shkojnë deri në -5 gradë. Rikthehen rreshjet në vend. Gjatë ditës së martë, moti në vendin tonë do të mbizotërohet nga vranësira mesatare dhe të dendura. Sipas meteorologëve, rreshjet e shiut do të regjistrohen në veriperëndim dhe jugperëndim pas dite dhe gjatë natës. Rreshjet parashikohen të vazhdojnë deri më 30 dhjetor. Do të ketë rreshje shiu në të gjithë vendin, ndërsa në disa rrethe në veri do të ketë edhe rreshje bore. Nga data 28 deri më 30 dhjetor do të ketë një ulje të lehtë të temperaturave, ku në vendet malore pritet të shkojnë deri në -5 gradë. Gjykata e Krimeve të Rënda nuk e ka ndryshuar masën e arrestit me burg për orës soton. Hiriu nga Elbasani u kap me 863.000 euro në makinë dhe 2 patenta të ish-ministrit të brendshëm në hetim, Sajmir Tahiri. Pala mbrojtëse kishte kërkuar lirimin nga burgu të biznesmenit 23 vjeçar dhe hetimin në gjendje të lirë, por trupi gjykues ka vendosur rrëzimin e kërkesës së avokatit. Orës sota u arrestua më datën 1 nëntor në Elbasan.
Punojësit e uzinës së naftës në Fier vazhdojnë të protestojnë për pagat e prapambetura dhe sigurimet shoqërore. Paraditën e së martës protesta u zhvillua në hyrje të uzinës në Fier. Prej disa ditësh punojësit janë rikthyer protestave. Shkak është bërë mosmarrja e pagave dhe mospagimi i sigurimeve shoqërore prej 18 muajsh. Protestuesit i bëjnë apel kryeministrit dhe ministrit të energjisë që të reagojnë për të zgjidhur situatën e tyre. Në të kundërt, ata do të përshkallëzojnë protestën e tyre. Kërcënohen britanikët në Krishtlindje. Luftania ruse hyn në territorin e Mbretërisë së Bashkuar. Konsumimi i vakteve me familjen ndihmon fëmijët të jenë më të shëndetshëm dhe më social. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka marrë një dhuratë të pazakontë. Mbi 200 kravata u vendosën sot para godinës së qeverisë si pjesë e një aksioni qytetar me moton "Kryeministër, ne po vim të ndihmojmë". Kjo nisëm u ndërmor pasi Haradinaj justifikoi dyfishin e pagës me arsyetimin se i duheshin kravata e këmisha. Qytetarët e Kosovës kanë mbajtur një protestë të pazakontë. Ata kanë vendosur të dërgojnë para godinës së qeverisë 204 kravata si dhuratë për kryeministrin Ramush Haradinaj. Aksioni nisi pas justifikimit që Haradinaj bëri për rritjen e pagës së tij prej 100%. I ftuar në një emision televiziv, ai tha se i duhen kravata e këmisha. Aksioni me moton "Kryeministër, ne po vim me të ndihmu" u mbajt sot në mesditë, ku qytetarët i dërguan kravata kryeministrit Ramush Haradinaj. Vendimi i fundit i qeverisë ndezi debate dhe reagime të shumta. Me vendim të Këshillit të Ministrave, Haradinaj ja dyfishoi vetes pagën dhe varësve të tij. Paga e kryeministrit ishte 1.300 euro dhe shkoi në 2.950 euro. Dyfishimi i pagave u vendos edhe për zëvendësministrat, stafin politik të kryeministrit e disa zyrtarë të tjerë. Vendimi për rritjen e pagave u konsiderua i jashtëligjshëm nga opozita, ndërsa lëvizja vetëvendosje deklaroi se do të dërgojë në gjykatën kushtetuese këtë vendim të qeverisë. Një luftanie ruse është gjurmuar nga Marina e Mbretërisë së Bashkuar në ditën e Krishtlindjes. Ajo ishte duke lëvizur në ujërat britanike në detin e Veriut, gjë që ka alarmuar marinën mbretërore. Kjo e fundit foli për një rritje të njësive ruse që tranzitojnë në ujërat britanike kohët e fundit. Nuk ishin as pak të sheta këto Krishtlindje për marinën britanike, e cila ndihet e kërcënuar nga Rusia. Luftanie ruse janë gjurmuar nga britanikët, luftanie që lëviz në ujërat britanike në detin e Veriut. Marina e Britanisë së Madhe tha se anija HMS St. Albans monitoroi aktivitetin e Admiral Gorbachev në disa zona të interesit kombëtar. Rusia nuk ka komentuar situatën, por sipas marinës mbretërore së fundmi ka patur një rritje të njësive ruse që trazojnë ujërat britanike, çka do të thotë se anijet luftarake ruse kanë nisur të afrohen dhe me rast të hyjnë gjithnjë më shumë në territorin detar të Mbretërisë së Bashkuar. Javë më parë, një nga oficerët më të lartë të ushtrisë mbretërore tha se Rusia përbën një kërcënim të ri dhe serioz ndaj kablove në New York të komunikimit që lidhin të gjithë botën. Gjatë muajve të fundit, operacionet ruse në detin e Veriut pranë Britanisë nuk kanë munguar dhe raportet e ftohta mes dy vendeve bëjnë që këto episode të jenë plot tension. Jashtë në komentin e tij ishte ministri i mbrojtjes britanike, i cili theksoi se nuk do toleroj asnjë formë agresioni. Madje në këtë pikë nuk ndihmon as pak edhe deklarata e ministrit të jashtëm britanik, Boris Johnson, i cili gjatë vizitës në Moskë me ironi u shpreh se Rusia ka ndihyrë në zgjedhje të shumë shteteve, çka sigurisht nuk u mirëprit nga homologu rus Sergej Lavrov. I shqetësuar për këtë situatë, shprehur dhe shefi i NATO-s Jens Stoltenberg, i cili ka paralajmëruar se Rusia po shtrin operacionet e saj detare. Madje gjatë një interviste, ai konfirmoi se marina ruse është në nivelet e saj më të larta që prej luftës së ftohtë. Presidenti Trump hakmerret ndaj Kombeve të Bashkuara. Votimi i rezolutës kundër vendimit të Trump për njohjen e Jeruzalemit si kryeqyteti i Izraelit u shoqërua me shkurtim të fondeve për OKB-n. The United States will remember this day. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk vonojnë, por nisin hakmarrjen e tyre ndaj OKB-s. Vetëm pak ditë pas rezolutës e cila dënonte vendimin e SBA-s për të njohur Jeruzalemin kryeqytet të Izraelit, Washingtoni shkurton fondet për Kombet e Bashkuara. Për vitin 2018-2019, buxheti do shkurtohet me mbi $285 milion. Shkurtime do të ketë edhe në nivel menaxhimi e në funksionet mbështetëse. Në fakt, ky ishte një lajm i paralajmëruar pasi vetëm pak para votimit, ambasadori amerikan e Halli, por edhe presidenti Trump kërcënuan se secila vot do të kujtojë dhe nuk do të lejojë që të përfitojë nga zemërgjërsia e amerikanëve.
Zëdhënësja përfaqësuese së lartë të Bashkimit Evropian për politikën e jashtme dhe siguri, Maja Kociancic, u shpreh se mos lejimi i politikanit opozitar Aleksej Navalny që të kandidojë në zgjedhjet presidenciale ruse në mars të vitit 2018 ka hedhur dyshime serioze në sistemin e pluralizmit politik në Rusi dhe perspektivën për zgjedhje demokratike në këtë vend. Sipas saj, akuzat e motivuara politikisht nuk duhet të përdoren kundër pjesëmarrjes politike. Këto komente u bën një ditë pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Rusi mori vendimin për mos lejim të kandidaturës së Navalny në zgjedhjet presidenciale, ku pritet se do të ishte rivali kundër presidentit aktual Vladimir Putin. Të paktën 39 persona u plagosën nga shpërthimi i qindra fishek zjarreve në Kub. Mendohet se depoja ku ndodheshin fishek zjarret është përfshirë nga flakët për shkak të shkëndijave të shkaktuara nga disa shpërthime elementesh të tjera më të vogla piroteknike. Ngjarja u shënua teksa festoi Parandas, e cila është një traditë qindravjeçare ku dy lagje sfidojnë njëra tjetrën me gara që përfshin muzikën, kërcimin dhe fishek zjarret. Krahas atmosferës, fishek zjarret përbëjnë një kërcënim të vërtetë, sidomos gjatë festave të fundvitit, kur çdo vit shënohen edhe incidente. Për të gjithë ata që nuk kanë mundur të informohen me zhvillimet më të fundit për cilin lajmet kryesore në web. Tv aksidentohet patrulla e policisë në Tiranë rënd efektivi. Newsbomb.al, policia jep detaje, kapet me 281 kg kanabis lazaratasi, e fshehur në stan. Syri.net, Durrës, fuste sende në burg ishte dënuar 3 vjet, arrestohet. Lapsi.al, taksisti tregon tmerrin e grabitjes, më dhunuan dhe më pas më futën në bagazhin e makinës. Opinion.al, bënte kërdi në QSUT dhe urbanin e Unazës, arrestohet 41 vjeçari. Jeta është qef, 4 vite në thatësirë totale, shteti Izraelit fton popullin t'i lutet Zotit për shi. Sampdoria tregon interes për blerjen e mesfushorit të kombëtares shqiptare të futbollit Kamer Qaka. 22 vjeçari është paraqitur në formë të mirë këtë sezon në skuadrën rumune. Mesfushori kombëtares shqiptare Kamer Qaka ka tërhequr vëmendjen dhe të Sampdorias. 22 vjeçari është paraqitur në formë të mirë këtë sezon në skuadrën rumune të Politeknika Jasi, duke u evidentuar si një nga përforcimet e mundshme të skuadrës së ligës në merkaton e janarit. Federata e futbollit shqiptar në një njoftim zyrtar ka deklaruar se ka shtyrë ndeshjet e javës së 17 të kategorisë superiore për në 27 janar 2018. Ky vendim ka ardhur për shkak se futbollistët dhe trajnerët kanë marrë pushime dimërore për të kaluar festat pranë familjeve. Arsenali pritet të bëjë pjesë të ekipit të timit fushor sulmues të PSG-s, Julian Draxler. 24 vjeçari është parë si zëvendësimi ideal i Alex Sanchez dhe pritet të blihet në merkaton e dimrit për 40 milion pound nga skuadra londineze. Konsumimi i vakteve bashkë me familjen i ndihmon fëmijët të jenë më të shëndetshëm dhe më social. Studiuesit e Universitetit të Montrealit në Kanada zbuluan se fëmijët që konsumojnë vaktet me familjen kanë një shëndet mendor më të mirë. Studimi u bazua në vëzhgimin e 1492 fëmijëve nga mosha 5 muajsh deri në 10 vjeç. Festat janë shpeshherë ato që na bëjnë bashkë në një tavolinë ngrënie, por mbledhja në vaktet nuk duhet të kufizohet veç në sezone festive, sugjeron një studim i fundit. Sipas ulëmtimit të Universitetit të Montrealit në Kanada, konsumimi i vakteve bashkë me familjen i ndihmon fëmijët të jenë më të shëndetshëm dhe më social. Autorja e studimit, Marie Jose Harbeck, sqaron se në momentin që e gjithë familja bëhen bashkë, kanë më shumë mundësi për të lidhur me njëri tjetrin dhe të diskutojnë në lidhje me probleme të ndryshme që i shqetësojnë. Përfundimi i këtij studimi u bazua në vëzhgimin e 1492 fëmijëve nga mosha 5 muajsh deri në 10 vjeç. Të dhënat treguan se fëmijët që konsumonin vakte me familjen kishin një shëndet mendor më të mirë se fëmijët që konsumonin vakte të ndarë. Mundohuni të konsumoni një vakt me të vegjëlit tuaj, pasi në këtë mënyrë do rrisni një fëmijë të sjellshëm dhe të shëndetshëm, këshillon Marie. Për përdoruesit e telefonave BlackBerry OS, BlackBerry 10 dhe Windows Phone 8, shërbimi WhatsApp nuk do të funksionojë më pas 31 dhjetorit. Lajmi është bërë i ditur nga vetë kompania e cila sqaron se përditësimet e reja s'mund të përdoren nga pajisjet e vjetra. Një lajm i keq vjen për të gjithë përdoruesit e BlackBerry OS, BlackBerry 10 dhe Windows Phone 8. Nëse jeni një përdorues e këtyre markave, duhet të dini se dhe pak ditë ju kanë mbetur për të përdorur aplikacionin e mesazheve WhatsApp, konkretisht deri në 31 dhjetor 2017. Lajmin e ka bërë të ditur vetë kompania, e cila ka sqaruar se ka përmirësuar aplikacionin për përdoruesit e Android, iOS dhe web, dhe përditësimet e reja nuk mund të përdoren nga pajisjet e vjetra, duke nisur nga 1 janari 2018.
Kjo nuk është hera e parë që kompania nxjerrje shloje telefonat e vjetër dhe në qershor të 2017-s, aplikacioni i mesazheve u bë i padisponueshëm për telefonat Nokia. Gjithashtu, kompania ka njoftuar se në një shkurt të 2020-s, WhatsApp-i nuk do të mund ta përdorin as telefonat me sistemin Android 237. Edhe nëse keni një lidhje të fortë dashurie, gjithmonë ka hapësirë për të forcuar ndjenjën tuaj. Dhe viti i ri është koha e dur për t'i dhënë më shumë ndjenjë njëri tjetrit. In Topic ju njeh me disa hapa se si ju të kujdeseni që 2018-a t'ju gjej edhe më të fortë. Nga lajmet e showbizit do të ndiqni, Prince Harry dhe Meghan Markle janë shfaqur së bashku në Sandringham për Krishtlindje. Ndërkohë, Rita Ora shfaqet me një detaj të ri, një dhëmb prej Floriri. Mënyra e saj të veshurit që nuk i përshtatet shumë moshës dhe 24 vite diferencë me të shoqen, sollon polemika të mëdha kur Brigitte Macron u bë zonja e parë e Francës, por populariteti i 64 vjeçares nuk i jep asnjë shenjë frenimi. Ajo rezulton madje të ketë thyer rekordin e letrave të marra nga një bashkëshorte presidenti në vend. Prince Harry dhe Meghan Markle janë shfaqur së bashku në Sandringham për Krishtlindje. Çiftet mbretërore janë shfaqur krah njëri tjetrit duke mundësuar kështu krahatsimet midis tyre. Dy kunatat e ardhshme në fotot e publikuara duken manitse krah partnerëve të tyre. Për të dukur sa më festive në ditën e Krishtlindjeve, këngëtarja shqiptare me fam botërore Rita Ora ka vendosur të surprizojë fansat e saj. Në një video të postuar në Instagram, Rita shfaqet me një detaj të ri, një dhëmb prej Floriri në buzëqeshjen e saj, por duket se ky detaj nuk u ka pëlqyer fansave të këngëtares, të cilët e kanë kritikuar dhe kërkuar ta heqë sa më shpejt. Klubi Kalovi Lazne në Prag përdor një robot për të bërë punën e DJ-t. Ndiqni për më shumë video virale. Në këto ditë festive ka edhe nga ata që guxojnë. 10 londinez kanë sfiduar temperatura dhe janë zhytur në ujërat e Hyde Park, një traditë e hershme në prag të fundvitit. Shtyhet për 6 mujorin e 2 të vitit 2018 vendimi për importin e makinave. Bëhet fjalë për importin e mjeteve me standardin e ndotjes në mjedis Euro 5 e lartë. Shkak për këtë është bërë kalimi me vonesë i draftit ligjor në parlament. Drafti parashikon vetëm lejimin e importit të makinave me standard, ndërsa drejtuesit e mjeteve që i përkasin prodhimit të vitit 1993 deri në 1997 duhet të ndërhyjnë për të rritur standardin. Shqipëria zë vendin e parë për vdekshmërinë e fëmijëve. Rezultojmë vendi me humbjet më të mëdha të fëmijëve në moshën 5 vjeç në Europë, por edhe në rajon. Studimi UNICEF tregon se vdekshmëria për këtë grup moshë në vendin tonë në vitin 2016 ishte 14 për 1000 lindje. Kryeministri Haradinaj merr një dhuratë të pazakontë. Mbi 200 kravata u vendosën sot para godinës së qeverisë si pjesë e një aksioni qytetar me moton Kryeministër ne po vim të ndihmojmë. Aksioni erdhi pasi Haradinaj justifikoi dyfishin e pagës me arsyetimin se i duheshin kravata e këmisha.
Ju sabondoj që din news në InTV. Për më shumë na vizitoni gjithashtu edhe në intv.al. Bashkë mirupafshim.